Kam një pyetje për ty. Më thuaj, a është duke ndodhur diçka në këto momente që po shikon këtë video në jetën tënde? A është duke ndodhur në këto momente diçka që ty po të shkakton një dhimbje? Nëse po, ke plotësisht të drejtë ta ndjesh atë dhimbje dhe askush nuk të thotë të kundërtën. Por nëse në këto momente nuk është duke ndodhur asgjë që ty të shkaktoj dhimbje, atëra nuk do thot kjo që e vetmi arsye sepse ti po vuan është vetëm mendja jote dhe imagjinata jote. Nëse diçka ka ndodhur në të shkurën dhe ti po e vuan akoma në këto momente që po shikon këtë video, a nuk do thot kjo që ti faktikisht po vuan prej mendjes tënde, prej kujtimeve të tua dhe jo për shkak të asaj situate? Sepse situata ka ndodhur edhe ka mbaruar. Dhe me këtë gjë ti duhet të punosh. Duhet të arrish të menaxhosh mendjen tënde, e cila po të bën të vuash. Fillimisht duke e parë që i vetmi burim në këto momente i vuajtjes tënde është vetëm mendja jote, mendimet dhe kujtimet e tua. Nëse ti arrin ti të kalosh këto, atëherë nuk ka vuajtje. Nuk është duke ndodhur asgjë, këtë duhet të shikosh një të ndënde, pavarësisht se çfarë të thotë mendja. Nuk është duke ndodhur asgjë në këtë moment. Çdo gjë është e qetë, çdo gjë është okay, çdo gjë është në rregull në këtë moment që po flasim. Atëherë, ti duhet të bësh i vetëdijshëm që çdo gjë që të thotë mendja jote është thjesht një imagjinat, nuk është e vërtetë.